Da si nga persona. Du të më thash ndryshe. Janë studiuar 150 palë zgjedhje, 20 vendet bora. Pse dësh? O Blendi, të lutem. Blendi. Blendi. Po. Janë studiuar 150 palë zgjedhje. Po, se no ve. Po, ve. O dësh. Mos, po, ve. Mos, po, dësh. Mos. Janë studiuar. Dhe dhe nëse s'ka. Po, konfirmuat të gjitha shumë. Po, jo, pra dësh, jo. Se no, vërë. Po, pra, s'ta pranoj kurrë ndash, do të thosh jo, s'kam lidhur, nuk jam so ajo, do të thon. Ju lutem. Do ju. Baba në 20 vende. Baba të kamaron Torino. Ti bie kur. Nuk ka asnjë vend në botë dhe sfidoj gjithkënd që ta verifikoj. Që ligji proporcional rajonal të prodhoj qeveritë një partie. Kurrë në botë, vetëm Gruevski në 2014.